Teksa kryeministri i Kosovës Albin Kurti ka paralajmëruar indirekt faktorin ndërkombëtar për rrezikun serb në një botë që po armatoset me shpejtësi, ku frontet e luftës të asaj që po përjetohet, por edhe të asaj që po provokohet si në gadishullin korean, por edhe në Taiwan, edhe mundësia e një lufte të gjerë Izrael-Iran edhe më gjerë, si dhe investimet që Kina dhe Rusia nuk dëshirojnë një zgjerim të Bashkimit Evropian në Ballkanin Perëndimor, ku lufta për influenca geopolitike ka rritur investimet e tyre, to ngarkesa dhe shpërqendrime kanë frymzuar ëndrrën serbe për influenca dhe territore si ish Jugosllavia. Ndërkohë analisti politik Hidajet Ameti tha se Serbia në vazhdimsi bën provokime në forma të ndryshme. Por më tej analisti politik Hidajet Ameti theksoi që serbët po vazhdojnë me logjikë të njëjtë pasi ndërkombëtarët nuk po e dënojnë. Serbia në vazhdimsi bën provokime në forma të ndryshme. Nëse kthehemi në retrospektivën historike, ajo funksionon me logjikën e njëjtë, por mënyrën e luftës e bën në një mënyrë më të sofistikuar. Serbia është shumë e vetëdijshme për veprimet e saj, por duke marr konstelacionin ndërkombëtar, ajo gjen mundësinë për të vazhduar me provokime, theksoi Ameti, i cili gjithashtu nënvizoi se ambicjet e smura të serbëve nuk do të ndryshojnë për një kohë të gjatë. Ambicjet e smura të udhëheqësve serb nuk do ndryshojnë për një kohë të gjatë, pasi shteti serb investon në vetdijen kolektive shoqërore se Kosova është pjesë e Serbisë dhe se Serbia e madhe është përtej kufive administrativ, potencoi Ameti.